Përshëndetje nderuar kryetare, të nderuar anëtarë të këtij komisioni, prezantojmë sot projekt ligjin për një shtesë në ligjin numër 43/2016 për marrëveshjet ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë. Ky projekt akt synon të krijojë mundësinë Këshillit të Ministrave dhe titullarëve të institucioneve të nxjerrin akte nënligjore për të përcaktuar detaje më të holësishme për sa i përket zbatimit të marrëveshjeve nga pala shqiptare në varësi të angazhimeve që merren përsipër dhe që rrjedhin nga marrëveshjet ndërkombëtare. Ky ndryshim ka ardhur si rrjedhoje vështirësive që janë hasur deri tani nga institucionet për sa i përket vendimarrjeve të tjera për zbatimin e marrëveshjeve apo autorizimeve ligjore të nevojshme, dhe kjo iniciativë vjen pikërisht si një domosdoshmëri në kushtet kur si ligji më parshëm ashtu dhe ai ekzistues nuk kanë patur në fakt një rregullim të tillë. Bëhet fjalë vetëm për një ndryshim, për një shtesë, dhe për sa parashtruar do t'ju ftonim gjithë të votoni të projektakt, por mbetemi të hapur sigurisht për pyetjet dhe sugjerimet tuaja. Faleminderit. Mirë, faleminderit zonja Fino, zoti Majko. Ashtu siç u shprehte zëvendës ministrja, ndryshimi i ligjit 43/2016 është një ligj i cili nuk ka pasur ndryshime prej 10 vitesh, është një ndryshim i aspektit teknik dhe do t'i ftoja të gjithë kolegët të votonin. Për më tepër është një autorizim që ne i japim për nxjerrjen e akteve në ligjore që do të përcaktojë organin kompetent çështjet e dyën rregulluar dhe si parimet bazë të cilat duhet nxjerrën në këto akte. Citova në 118 të Kushtetutës. Shpresoj që të gjithë kolegët do ta miratojnë këtë ndryshim të propozuar. Faleminderit. Mirë, ka pyetje diskutime? Po zonja Çupi. Po. Faleminderit. Në fakt, marrëveshjet ndërkombëtare rregullohen nga e drejta ndërkombëtare dhe janë marrëveshje që lidhen midis dy palëve ose disa palëve ku Shqipëria patjetër është pjesë e këtyre marrëveshjeve të rëndësishme dhe patjetër që kanë edhe ndikuar në zhvillimin e vendit në të gjitha fushat, por ajo që është sot e rëndësishme është marrëveshjet dy palëshe apo shumë palëshe që ndikojnë në futjen e Shqipërisë Bashkimin Evropian, patjetër që është janë një nga marrëveshjet më të rëndësishme që ndihmojnë vendin tonë. Por nëse edhe kërkohet, nëse kërkojmë dhe lexojmë lidhur me marrëveshjet e Shqipërisë me vende të tjera, ka një problematik në kuadrin e zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Dhe zbatimi konsiston në kapacitetet e burimeve njerëzore kryesisht, por dhe angazhimin... Korrupsion pasiv. Në të njëjtën ditë që pritet merret i pandehur, Berisha thërret militantët për presion të SPAK.